Librazhdi dhe prenjasi nuk kanë patur kur mjaftueshëm mundësi të tregojnë atë që fshehin, e kjo ka bërë që kjo pjesë të konsiderohet pa resurse të vërteta turistike. Por ndryshe nga imazhi i krijuar nga Mosjoja, kjo zonë ka ç'të ofrojë, duke nisur nga parku i Shebenik Jabllanicës e historive të shumta të fshatrave rreth tij. E gjithë kjo zonë trajtohet me patëdrejtësi e lidhur vetëm me periudhën e pasqyrimit, kur shumë qendra të tilla u ngritën në të gjithë vendin. E megjithatë, si librazhdi ashtu edhe prenjasi, kanë histori që e çon gjenezën e tyre shumë më thellë. Rruga Egnatia është treguesi karvanëve tregtar apo ushtarak që kalonin dëndur në këtë zonë. Për shumë studiues, librazhdi ka qenë një qendër e vogël që në antikitet. Ashtu edhe prenjasi ruan me egoizëm legjendat për betejë mesjetare të Skënderbeut, që lanë pas lumejnë të përgjakur armish, që përngjyen të gjithë hapësirën, siç shkruajnë kronikanët e kohës. A mos ndoshta me këto legjenda histori luftrash të mëdha, lidhet edhe toka e kuqeremt e të gjithë kësaj hapësire? Gojdanat i japin gjithmonë një hije edhe më mistike zonave të ndryshme, edhe pse realiteti është më pak i tillë. Në fakt, ngjyra i takon pranisë së madhe të hekur nikelit, e jo më kot, këtejmi ka patur gjithmonë shumë miniera e minator. E megjithatë, kjo tokë e kuqeremt mbetet një lidhës e prekshme mes pasurisë e historisë së kësaj zone. Ajo dallohet nga pjesët më të ulta deri në ato më të larta, e jo më kot, edhe ato që duken në horizont në majat e sotme të Shebenik Jabllanicës, emrin e vjetër e kanë malet e kuqe. Trasea e hapur e rrugës që lidh librazhdin me një ndër pjesët më kryesore të parkut kombëtar premton se në pak kohë ajo do shndrohet në një aks të kalueshëm lehtësisht edhe me makina të vogla. Tejmi, kullat e vjetra karakteristike të fshatit Lang e thyen jo pak bezdisjen që ende ofrojnë gropat e shumta. Struktura e tyre është lehtësisht e krahasueshme me ato të kalave të vogla. Disa janë 3 apo edhe 4 katëshe, e hijen e rënd nuk u aprish as moti i keq. Nga këtu duket sikur hidhesh në një botë ndryshe, e kjo për shkak të natyrës dhe asaj që ajo ofron. Askund nuk ka monotoni, ndoshta sepse pas çdo kthese, imazhi që të ofrohet është krejt tjetër. Lugina e Furstudës përbën një nga pjesët më të bukura. Ka një hapësirë të jashtëzakonshme, pyje të paprekura, e mbi të gjitha, ndërtimtaria mbytëse i ka qëndruar larg. Interesant është fakti se si ndryshe nga shumë zona të tjera, banorët nuk kanë tentuar të ndërtojnë në mënyrë të çrregullt. Fshati ka shtëpitë e grupuara aty ku kanë qenë që në fillimet e tyre. E çfarë ka më shumë një zonë në Zvicër, Austri apo Francë, se sa kjo lugin që derdhet në horizont? Ndoshta veç reklamimin, që mund të sjellë qindra mira turist, asgjë tjetër më shumë. E të mendosh se parku shtrihet në një hapësirë prej rreth 34 km². Kufizohet me shtetin Maqedon, e shkon nga Stebleva deri në fshatin Rajc, me një sipërfaqe që e bën një ndër më të mëdhenjt në Shqipëri. Dhe në vetvete është ndarë, pra është zonuar parku në 5 zona, kur zona qendrore, që është zona me biodiversitet lartë, zona strite që i themi neve, kemi zonën e përdorimit qëndrueshëm, pastaj kemi zonën e përdorimit tradicional. Pas kësaj zone është zona rekreative, ku edhe jemi sot, pra zona e Furstudës, që është rreth 2000 hektar, që është përcaktuar si zonë për zhvillimin e turizmit, pra.
Në të gjithë territorin e parkut ka plot 17 liçene, nga të cilët 3 janë artificial dhe plot 14 natyral. Ata janë të mallësive të ndryshme dhe gjenden deri në 2100 metra mbi nivelin e detit. Ky është vetëm një prej liçenëve, ai i Furstudës. Gjatë rrugës do të kemi mundësi të shohim edhe të tjerë. Një pjesë e tyre është e arritshme vetëm në këmbë. Çdo pjesë ka elementët e saj identifikues, që sa lidhen, po aq edhe janë të ndryshëm. Natyrë, legjenda, histori, tradita. Ktu ka nga të gjitha, siç janë ato që shoqërojnë një fshat jo larg. Këtejmi nuk mungojnë as legjendat, siç janë ato të shpellave të Borovës, ku sipas banorëve, gjatë pushtimit bullgar, është fshehur thesari perandorisë. Sigurisht, gjithçka mbetet në trajtën e fjalëve, sepse pavarësisht gërmimeve të kryera pas viteve 90 nga grupe të ndryshme bullgare, si tregojnë banorët, asgjë nuk është gjetur. E pavarësisht kësaj, këtu natyra ofron vërtet një imazh mjaft interesant. Pushtimi më i hershëm bullgar i Shqipërisë ka ndodhur mes viteve 851-1018. Më parë mbreti Presjan, pastaj ai Boris, i shtrin zotrimet e tyre në zona të ndryshme të vendit. Pikërisht në Shqipëri, bullgarët u kthyen nga paganë të krishterë. Vetë mbreti Boris u pagzua i tillë në bazilikën e Glavinicës apo Ballshit të sotëm. Pas tyre kufijt bullgar i zgjeroi mëtej edhe Simeoni, që e shpalli veten tsar. Ai u pasua nga Samuili, Ivan Vladislavi e kështu me radhë, deri në vitin 1018, kur bizantinët mundën të rikthejnë pushtetin e tyre të plot mbi tokat shqiptare. Sigurisht bullgarët u dukën në Trojetona edhe në periudha të tjera, por sipas legjendave që mbarten brez pas brezi, Cesari lidhet me sundimet bullgare në shekullin e 9 e mëtej. Ai mendohet se është fshehur në skutat më të errta të këtyre shpellave, tunelet e të cilave sa vijnë ngushtohen. A ka diçka pas tyre? Ndoshta misteri është edhe më i bukur. Sa më shumë të ngjitesh drejt majave të parkut, mjergulla bëhet më e dëndur. E megjithatë, djemtë e drejtorisë rajonale të zonave të mbrojtura kanë edhe sot punë për të bërë me monitorimet e tyre për kafshët. Para një jave, diku kemi vendosur një kamer, kjo quhet kamer kurt. Është për të parë, domethënë, kafshët që mund të lëvizin gjatë kësaj periudhe kohore. Ju e bëni në mënyrë të përhershme këtë? Fakt, si rregull, këto duhet shikohen kamerat një herë në 2 javë, sepse është ai procesi që po filmoj shumë kamera, bien dhe bateritë. Kështu që një herë në 2 javë ne vim e shikojmë. Këtë kamerë kemi vendosur para një jave. Deri tani për shembull, çfarë keni kapur? Deri tani kemi arritur të filmojmë në vjet kamerave ariun e murr, kaprollin, ujkun gjithashtu. Këto janë që kemi kapur deri tani. Atëherë të shohim çfarë kemi kapur sot. Inshallah kemi fatin e mirë të kemi paqe. Kjo është kamera pra që thamë, është vendosur para një jave këtu. Baj altin këto, baj. Do ta hapim, dal nga dal. Kjo kamerë, nëse këtu kalon një kafsh, kjo shkrepet automatikisht. Vihet edhe në foto kamera, por vihet edhe në video. Ne kemi vënë në foto të kamera. Ky është aparati, kjo është karta që... Për të parë rezultatet, për fat të keq duhet të presim deri në mbrëmje, kur pas punës së gjatë do të jemi pranë zyrave qendrore rajonale në qytetin e Librazhdit. Kjo strukturë është në nënvarsinë e Ministrisë së Mjedisit dhe mbulon të gjithë zonat e mbrojtura të qarkut të Elbasanit. Vëmendja gjithsesi duhet jetë e madhe e sigurisht të mundësohet një bashkëpunim më i ngushtë me banorët e zonave, siç ndodh me ata të Steblevës, që prej kohësh ka nisur kthimin e këtij fshati në një destinacion turistik.
Kur kalojnë tuajt, me fjalë mahniten nga pamja e vendit, nga pyjet që janë të paprekur, me fjalë. Edhe shikojnë që çdo gjë po shkon drejt një rrugë shumë të mirë. Duket që çdo gjë është e mrekullueshme. Stebleva është pjesë e krahinës së Golobordës. Plot 3 herë serbët e bullgarët e kanë djegur, por pa mundur ta shuajnë. Edhe pse sot ajo është kurrë ndjeshëm nga rreth 800 shtëpi në 20 të tilla, lëvizjet për të rikthyer gjallërinë kanë kohë që kanë nisur. E kjo jo thjesht për shkak të dhuratës së pakursyer që i ka bërë natyra me pamjen e saj, por edhe për diçka tjetër. Stebleva është nga fshatrat më të bukur të kësaj zone. E përveç kësaj, ka edhe një histori të pasur e mjaft interesante. Ai ishte me origjinë nga ky vend, familja e themeluesit të Turqisë moderne, Mustafa Kemal Atatürk. Banorët mendojnë se paraardhësit e Atatürkut vinë nga Cankajt, një familje ngritur me pozitë gjëre pronar të mëdhenj tokash, që kanë jetuar dikur në këtë vend. Sipas tyre, ata kishin shtëpinë në këtë fshat, më pas u zhvendosën në Kocxhaxhik, në Dibër të Madhe, e në fund në Selanik, ku lindi edhe Atatürku. Për disa kjo mund të duket e çuditshme, por për banorët nuk është e tillë. Ka mjaft historianë e studiues që përmes dokumentave të ndryshme e mbështesin këtë tezë. Dhënat i bazojmë mbas një degë të fisit të tij që ekziston akoma këtu, të cilat kanë trashëguar edhe tokat e tyre, dhe emërtimet e tokave të siç kanë qenë në emër të fisit gjyshit të Cankaj, sot e kësaj dite emërtimet e tyre nuk janë ndryshuar fare. Ka edhe kjo quhet shtëpia e Cankajve, e gjyshit të Kemal Atatürkut, dhe edhe ata fisi i tij që është një fis kuburajsh, që janë një nip stërnip i tyre, ata gëzojnë gjitha tapit edhe tokat e gjyshit të Kemal Atatürkut. Zona ka Boronica, trëndafil të egër, sherebel, lule shtogu, salep, e sa bim medicinale që të shfrytzuara siç duhet, do të përbëni një resurs të shtuar për banorët. Shtuar edhe pozitën gjeografike, që ka vendosur rreth 23 km nga qyteti i Strugës. Mjafton të mendosh se sa shumë do ta ndihmonte turizmin hapja një pike kufitare, qoftë edhe modeste. E për këtë, kontaktet me palën maqedonase kanë filluar. Edhe pse Mjergulla është një pengesë jo e vogël, ajo nuk mundet të fshehë gjithçka. Si hije buzrukës, duket vendi që banorët e njohin si Shkëmbi i Sakut. Ai ka marrë emrin e një figure që qëndronte në këto zona diku në vitet 1945, sepse kundërshtonte sistemin komunist që sapo kishte ardhur në fuqi. E për këtë, bëri një qendres të fortë në shpellën e Zgoshtit. Një salamandër e vogël lëviz ngadalë, sikur kërkon t'i fshihet vizitorëve të papritur. Këta amfib parapëlqejnë ambientet e freskëta dhe me lagështi. Rrëket e ujit konsiderohen të rëndësishme për riprodhimin e tyre. Ushqen me insekte dhe krimba. E sigurisht sa i takon freskisë, ujit dhe qetësisë, salamandra jon ka zgjedhur një vend perfekt buz liçenit të Draganit, një prej grupit të 17 liçenëve të parkut. Secili liçen ka përmasat e tij dhe janë liçene të thella, ka liçene deri në 20 metra të thella, sepse bëhet fjalë për liçene jo shumë të mëdha në sipërfaqe, të cilat janë deri në 1 hektar, që është liçeni më i madh, që është në liçenin Likopatrës në Rajc. Pastaj liçenet tjerë janë më të vogla, janë 14 liçene të cilat janë të ndryshëm në vende të ndryshme. Mund të përmenden liçenet e Salxhyrës, liçenet e Shebenigut, liçenet e Drogostunjës, liçenet e Likopatrës. Djemtë kujdesen për sinjalistikën që tregon rrugën drejt një nga monumenteve më të veçanta të zonës, e që i përket fshatit Koshorishtë. Dikur këtu jetonin rreth 70 familje, por infrastruktura e rënuar ka bërë që shumica dërmuese ta braktisin, e sot jetojnë vetëm 7 prej tyre. Për të prekur natyrën dhe historinë në një vend të vetëm, shpella e Remitëve duhet vizituar patjetër. Gjurmët e banorëve të dikurshëm janë ende të dukshme,
e për t'i prekur nga afër sigurisht ja vlen pak lodhje. Shpella është 10 minuta nga këtu ku jemi, është pak terren i vështirë për të ngjitur, sepse është vend i shkëmb. Ja vlen, domethënë, të shkohet. Normalisht ja vlen, sepse është një pikturë tepër e bukur. Është flitet shumë pikturë e hershme. Është vizituar nga shumë turistë, alpinistë. Një ngjitje e tillë në këtë terren, kur e bën për herë të parë, nuk është as pak e lehtë. Përkundrazi, ndërsa Astriti, që ka shoqëruar mjaft grupe, duket sikur shkon së mbyllur. Ajo që ofron kjo shpellë kish është e jashtëzakonshme. Mendimet për gjurmët e saj më të hershme janë të ndryshme, sepse periudha e eremitëve përfshin një hapësirë jo të vogël kohore. Ajo nis në shekullin e 3 në Tebë të Egjiptit, pason me Shën Antonin, Gregorin, Shën Bazilin e me radhë. Se kush prej tyre ka historinë e tij në jetën eremite, po njeriu që qëndronte në këtë vend, si e ka pasur të tijën, sa kohë ka jetuar dhe pse erdhi pikërisht këtu? Si ka mundur t'i bëj këto punime në shpellë që edhe sot duken më shumë se të vështira? Duket dora e njeriut, sepse nuk është kështu, po ka pas edhe shtresa, edhe ka të ku ai jetonte, por ka dhe banorët afër të cilët ndoshta mund ta ushqenin rrallë, po edhe mund siguronte ushqime, i cili lutej për të qiruar shpirtin e vet, largohej nga ai që quhej jetë e pasur apo jetë e kamur, edhe pastaj për të larguar përgjithsisht për të lutur dhe për të falur për shëruar shpirtin e vet nga mëkati. Mendoj se ka ardhur koha që të kushtohet vëmendje e jashtëzakonshme. Për fat të keq dëmtimet nuk mungojnë. Atë që nuk e ka bërë natyra, e ka imponuar dora shkatrimtare e njeriut. E kjo në kushtet kur ky vend është tërësisht i pambrojtur. Rrugtimi në malet e Kuqe nuk përfundon këtu. Ky vend ka ende shumë për të treguar. Kemi nisur rrugën domethënë nga Libraçi, kemi ndjekur rrugën auto të Steblevës, domethënë pas rrugës nga kaluar në Zgosht, në fshatin Lang, ku kemi parë dhe shtëpitë karakteristike prej gurit 2-3 kate. Kemi vazhduar pastaj për në Furstudën, ke liçeni i Ujmbledhës, pra, që është liçeni i Furstudës. Pastaj kemi zbritur në Borov, ku kemi parë dhe shpellat atje dhe lumin e Borovës dhe Steblevës. Jemi kthyer përsëri mbrapsht me futur në fshatin Steblev, ku vizituam ato shtëpitë karakteristike që janë ndërtuar të reja. Gjithashtu jemi kthyer sërish në rrugën për në Libraçt dhe jemi futur në tekzimin e Letmit, ku kemi ndjekur këtë shtek dhe jemi futur deri tek shpella eremite e Koshërishtit. Tani do të kthehemi sërish mbrapa dhe do të nisemi për në Qarrisht. Qarrishta konsiderohet si një ndër zonat më të thella, e ndoshta për këtë raporti me natyrën, këtu është kudo më i drejt për drejt. Në parkun kombëtar Çebenik Jallanis rriten shumë lloj drush, duke filluar që nga shkurret, siç është bushi, mreshta, fillojnë me tushkun, me lisin, fillojnë me pyet e ahut, të pishës zez, brelli, i bardh, rropulli, arneni, dhe të janë kullotët alpine, pastaj që janë kullotët alpine si. Parku ka bimë endemike e subendemike dhe një biodiversitet për të pasur zili. Në pika të tilla, pse jo, duket sikur je rikthyer në kohë. Ndoshta sepse natyra është lënë të jetojë veç me vetveten.
Qarishta me shtëpit mbi 200 vjeçare tregon shpejt peshën e saj, edhe pse familje kanë vetur vetëm 35 nga më se 200 dikur. E sigurisht, tek braktisja ka ndikuar rruga e largësia e madhe me qytetin e Librazhdit. Nëse ky problem nuk do të ekzistonte, përse do të duhej që banorët të largoheshin nga ky vend prallor? Një nga historitë më të jashtëzakonshme që tregon edhe mikpritjen e zonës përfaqësohet nga fshati Qarrisht, ku në vitin 1943, 26 ebrenj i shpëtuan vdekjes duke u strehuar në shtëpinë e familjes Biçaku në këtë fshat. Në dimrin e ashpër të vitit 1943, 26 ebrenjt u dukën në këto anë. Familja Biçaku dhe kryefamiljari i saj Mefaili nuk mund t'i linin miq të pazakont në rrugë të madhe. Ndaj pavarësisht vështirësive të kohës, rrezikut gjerman e gjithçka e tjetër, ata i strehuan duke ndarë bashkë me ta edhe bukën. Besa, traditat e mikpritja e forte e familjes myslimane i bëri ebrenjt të qëndronin këtu për një kohë të gjatë deri pas shërimit. I kanë majtë i shpëtuar nga gjermanët, i strehuan këtu në fshat, të i majtën me ushqime, me bukë, po i majtë një familje shtroj. Një familje shtroj, i majtë me ushqime me gjë, i majtë pas bërzi. Mikpritjen e ka pas. Në Qarrisht lindi edhe vajza e njërit prej ebrenjve të ardhur këtyre anëve. Sigurisht pas shumë kohësh ndarja nuk do të ishte e lehtë, por askush nuk e dinte se kjo mikpritje do të shënjonte jo pak edhe fatin e mëpasshëm të familjes Biçaku, e cila u përndoq nga sistemi komunist pikërisht për shkak të letrave që erdhën kohë më pas nga miqtë e tyre, ebrenjtë e shpëtuar e që tashmë jetonin të shpërndarë nëpër botë. Në fakt gjurmët e historisë janë kudo, aq sa duket se nuk është as pak e vështirë të ecësh përmes tyre. Siç ruhen ato të Gjergj Kastriot Skënderbeut në krahun tjetër të parkut, në zonën e Rajcës. Legjenda vendos këtu një betejë të rrepte shumë të përgjakur, siç ka qenë ajo e Torvjollit, që në 29 qershor 1444 vuri përballë Skënderbeun me generalin e njohur turk Ali Pasha. Në fakt, kronikanët si Marin Barleti e kanë vendosur këtë përplasje të famshme në Dibrën e poshtme. Të paktën në këtë pikë janë të gjithë dakord. Por kur vjen momenti për të identifikuar më saktësisht vendin, nisin interpretimet. A u zhvillua kjo betejë në Fursidhën apo Fushaliaj, ku Gjon Muzaka vendos edhe pronat fillestare të Kastriotëve, si dhe vendlindjen e Skënderbeut? Në Fush Bulqiz, që identifikohet nga studiues të tjerë, apo në Prenjes? Janë disa teza të cilat kanë shkaktuar jo pak debate mes historianëve, studiuesve lokale qendror. E megjithatë, për tek sa e rëndësishme është historia, ruajtja dhe legjendat që e bëjnë atë edhe më interesante. Kastriotët kanë lënë aq shumë gjurmë në të gjithë Shqipërinë, me betejat, kalat, toponimin, sa përplasje të tilla shpeshmi janë krejtësisht normale. E ka marrë emrin shkalla e Skënderbeut, sepse Skënderbeu e hapi këtë, dikush thot në mënyrë legjendare që e preu me shpatë e kështu, po kuptohet që kjo është shapur me krahë, shapur me punën e këtyre. Dhe këtu kaloi ushtria vet ai, kalonte këtu dhe pastaj e rrethoi këtë vend. Ndërkohë kur ushtria turke kaloi te kjo pjesë, mbrapa shkallës së Skënderbeut është një pjesë që quhet Çark. Dhe këtu nga pritat që i bëri, pritat si që i organizonin atëherë ata, thuhet nga Gojdhana, u vran aq shumë ushtarë, deri edhe kafshët që ata i kishin me vete, sa që ndajtin 3 vjet trupat mezi u kalë. Dhe mandej, ky vend ka marrë edhe emrin fshati Skënderbe. Diku më tej ndodhet edhe një nga masivet pyjor më me vlerë në Shqipëri. E kjo jo thjesht sepse drurët kanë një moshë më se 300 vjeçare, por edhe për faktin se dora e njeriut nuk ka hyrë kurrë në këtë vend. Pikërisht për shkak të këtyre vlerave natyrore, UNESCO kërkon ta shpallë si vlerë të trashëgimisë botërore.
Por përdej fshatit Skënderbe, e po ashtu ati Bardhaj që ndodhet brenda parkut, zona ka edhe element të tjerë që lidhen me heroin kombëtar. Shpella e Skënderit, Mrizi që po ashtu mban emrin e tij, Qukës Skënderbeu, Kalaja e Skënderbeut në Spathar, e po ashtu një monument i rrallë natyre, siç klasifikohet nga organet përkatëse, Sofra e Skënderbeut në fshatin Pishkash. Në këtë zonë mes shumë monumenteve të tjera ndodhet edhe Sofra e Skënderbeut. Por askusht mos mendoj për sofrën tradicionale, sepse ajo nuk është e tillë. Sipas gojdanave mbi këtë gur, Skënderbeu bashkë me luftëtarët e tij hëngri bukë pas fitores me ushtëritë turke. Ajo është një pllakë e madhe gëlqerorësh e vendosur mbi pjesë shkëmbinjsh. Pamja e saj është dominuese e dallohet nga e gjithë zona përreth. Në përfundim të udhëtimit të gjatë, kemi ende një element që